Përshëndetje, sot në lëndën e fizikës, në përsëritjen e klasës së 11, do të shikojmë gjeneratorët e rrymës alternative, bobinat dhe transformatorët. Kemi parë dukurinë e induksionit elektromagnetik, që është dukuria e lindjes së rrymës së induktuar në një përcjellës të mbyllur, kur në të ndryshon fusha magnetike dhe pikërisht gjeneratori mbështetet në këtë dukuri. Ai funksionimi i tij mbështetet në prezencën e fushës magnetike të bobinës dhe në zhvendosjen midis bobinës dhe fushës magnetike. Pra, bobina ose bobina lëviz ose fusha magnetike lëviz. Në figurë është paraqitur një skeletur e gjeneratorit të rrymës alternative. Fusha magnetike me polet nord dhe sud, spira, një spire vetme, si dhe lidhjet e spirës me daljet nëpërmjet unazave të cilat janë të ndara nga njëra tjetra dhe kontakti që realizohet me anë të fushave 1 dhe 2. Kur spira rotullohet në kaun kundër orar, si që është e paraqitur në figurë, për shembull në përcjellësin CD, ka u rrymës është nga C-ja tek D-ja. Dhe me të vërtet, po të vendos dorën e djatë në mënyrë të tillë që gishti i madh, gishti tregues, më tregoj kaun e vijave të fushës magnetike nga nordi tek sudi. Gishti i madh më tregoj kaun e zhvendosje, ku përcjellësi CD ngjitet sipër, atëherë gishti i mesit do të më tregoj kaun e rrymës induktuar dhe pikërisht është ky kaun. Prandaj në fushën 1 rryma del dhe në fushën 2 rryma hyn. Kur rotullohet me 180 grad, për cilë si CD, do të vej pranë polit sud. Do të thotë që ka u rrymës nuk do tjetë nga C-ja në D, po do tjetë nga D-ja në C kur të vi në këtë pozicion. Ndërko që në për cilë si na B, kur është në këtë pozicion, rryma kalon nga A në B, dhe kur ky për cilë sa B, pas rotullimit me 180 grad, të vi pranë polit nord, rryma do të kaloj nga B në A. Kështu që në dalje, ne do të kemi një tension alternativ. Grafiku i rrymës induktuar nga koha është një sinusoid, ku pozicionet e spirës janë të treguara këtu më poshtë. Dhe pikërisht, në rastin kur pozicioni i spirës është vertikal, numri vijave të forcës që shponjë si përfaqen e spirës është maksimal, por ndryshimi i vijave të fushës magnetike në të fushës magnetike në këtë sipërfaqe është pothuajse 0, prandaj rryma është 0. Kur rotullohet me 90 gradë dhe spira është në pozicionin horizontal, numri vijave të forcës që e shpojnë sipërfaqen e spirës është pothuajse 0, se vijat e forcës rrëshqasin në sipërfaqe, por ndryshimi i vijave të fushës magnetike për një rotullim fare të vogël të kësaj spire në këtë pozicion është maksimal. Prandaj, rryma induktuar dhe tensioni induktuar nuk varen nga vlera e fushës magnetike, por nga ndryshimi, nga vlera e ndryshimit të fushës magnetike. Nëse bobina bën një rrotullim të plot për nëse bën një për një sekond bën një rrotullim prej 50 herësh, themi se frekuenca e tensionit të prodhuar është 50 Hz. Në Shqipëri generatorët që prodhojnë rrymë elektrike e prodhojnë atë në tensionin në frekuencën 50 Hz dhe ky tension do të jetë më i madh sa më e madhe të jetë fusha magnetike krijuar nga magneti, sa më i madh të jetë numri i spirave të bobinës, sa më e madhe të jetë sipërfaqja e bobinës dhe sa më shpejt bobina të rrotullohet në lidhje me fushën magnetike. Tham që tensioni prodhuar në centralet elektrike, në hidrocentrale ose në termocentrale, qofte në Shqipëri dhe qofte edhe në botë, prodhohet në një tension të dhënë. Për shembull, në Shqipëri mund të prodhohet deri në 6 kV, por transmetimi i energjisë elektrike nga vendi i prodhimit derisa të vejë te konsumatori ndryshon vlerën e këtij tensioni. Për shembull, në Shqipëri ka linja të transmetimit të energjisë elektrike me vlerën 400 kV, me vlerën 110 kV, me vlerën 35 kV, 6 kV dhe derisa vetet e konsumatori në 220 V. Punar, si bëhet ky transmetim dhe si rritet tensioni nga vlera e prodhuar për shembull 6 kV në 400 kV? Kjo realizohet nëpërmjet një pajisje që quhet transformator. Dhe transformatori është i ndërtuar nga dy përshtjellime të quajtur primare dhe parësore apo dytësore, primare dhe sekondare. Dhe nga një bërtham që është prej lënde ferromagnetike, hekuri, base dhe lidhje me silicin, dhe transformatori nuk punon me rrymën e vazhduar. Transformatori punon me rrymën alternative dhe nuk e ndryshon frekuencën e saj, ai ndryshon vetëm tensionin në dalje.
një skeletur fare thjesht e transformatorit mund të jetë paraqitur dhe në këtë mënyrë, ku me vitë drejt tregohet bërthama e transformatorit, spirat e primarit dhe tensioni në primar ose në parsor, spirat në dytësor dhe tensioni që është në dytësor dhe konsumatori që mund të lidhet në dytësor. Transformatori do të quhet rritës kur numri i spirave në dytësor është më i madh se në parsor dhe tensioni në dytësor është më i madh se tensioni në parsor. Po si sigurohet që neve në dytësor të kemi tension me të njëjtin frekuencë sa frekuenca në parsor? Parimi i punës pra i transformatorit cili është. Kur në parsor ne ushqejmë me intencion alternativ, do të thotë që në parsor krijohet një fushë magnetike e ndryshueshme. Dhe kjo bërtham hekuri, duke qenë se ndodhet në një fushë magnetike të ndryshueshme, ja transmeton dytësorit pikërisht këtë fushë magnetike që ndryshon sipas ndryshimit të fushës magnetike të parsorit. Prandaj edhe në dytësor do të lindi një tension i induktuar me të njëjtën frekuencë sa që është frekuenca në parsor, por me qënë se numri spirave është ndryshëm, detyrimisht që dhe tensioni do t'jetë ndryshëm. Zakonisht, transformatorët e kanë rendimentin 100%, në fakt e kanë gati 99%, që do të thotë, energjia që hynë në parsor në njësin e kohës, është sa energjia që delë në dytësor në njësin e kohës. Pra me fjellë të tjera, fuqia, se energjia në njësin e kohës është fuqi në parsor, afërsisht sa fuqia në dytësor. Do të thotë, prodhimi i rrymës dhe tensionit në parsor, barazim me prodhimin e rrymës dhe tensionit në dytësor. Dhe nga kjo lidhje, ne mund të gjejmë që tension në parsor përmbi tension në dytësor është sa rrymë në dytësor përmbi rrymë në parsor, e shprehur kjo edhe me numrin e spirave. Çfarë pyetje mund të përfshim neve në këto njohuri? Transformatori, do ta quajmë rritës kur? A mund të themi ne që është rritur kur rryma në dytësor është më e madhe se rryma në parësor? A mund të themi që është rritës kur rryma në dytësor është më e vogël se rryma në parësor? A mund të themi që është rritës kur rryma në dytësor është sa rryma në parësor? Mendojeni për një çast dhe përgjigjuni. Një pyetje tjetër. Në generatorin që ne kemi vizatuar këtu në figur, unazat janë të ndara dhe s'kan lidhje midis tyre. A mund të themi se pse unazat janë të ndara dhe nuk kanë lidhje midis tyre në generatorin e rrymës alternative? Dhe tjetër, një ushtrim me llogaritje, kemi një transformator ulës, ku tensioni në parsor është 230 volt dhe në dytësor 6 volt. Nëse numri i spirave në parsor është 6000 spira, sa do të jetë numri i spirave në dytësor? Për zgjidhjen e këtij ushtrimi, na vjen në ndihmë pjesa e parë e formulës që lidh tensionin me numrin e spirave në parsor dhe në dytësor. Atëherë, ne sot pam se si prodhohet energjia elektrike në generatorët e prodhimit të energjisë elektrike, generatorët e rrymës alternative, pam se për cilat pozicione ndryshimi i fluksit, ai fushës magnetike është maksimal, pra dhe tensioni prodhuar është maksimal. Nëse për një sekond bobina jonë tek generatori bën 50 rotullime, do të thotë që frekuenca e tensionit është 50 Hz. Kaq është dhe tensioni i rrymës alternative që ne përdorim në shtëpi tona, 50 Hz, dhe ky tension do të jetë më i madh sa më e madhe të jetë fusha magnetike sipërfaqe e bobinës, numri i spirave dhe sa më shpejt rrotullohet bobina. Për të ndryshuar vlerën e tensionit prodhuar, për ta rritur ose për ta zvogëluar, ne përdorim transformatorët, që do të jetë rritës kur numri i spirave në dytësor është më i madh se numri i spirave në parsor, që do të jetë zbritës kur numri i spirave në dytësor është më i vogël se numri i spirave në parsor. Dhe na duhet themi që te transformatori bobina në primar dhe bobina dytësore nuk kanë kontakt elektrike midis tyre. Dhe fakti që meqense rendimenti i transformatorit është gati 100%, ne kemi edhe një formulë tjetër që lidh tensionin me numrin e spirave dhe me rrymën. Nuk duhet harojmë që edhe te transformatori kemi humbi energjie për shkak të rrymës që kalon në përshtjellime, për shkak të efektit termik, dhe humbje të energjisë tek bërthama e transformatorit, e cila është e përbërë prej një lënde ferromagnetike. Faleminderit.